Me të udhën në Tirole për të shëruar thejmbrat e plasaritura. Ne postojmë çdo ditë gjëra për shëndetin tuaj. Prandaj mos harroni të na bëni subscribe dhe ta prekni zile. Gjatë dimrit këmbët e juaja rrinë më të buta, por me ardhin e pranverës duke se çdo gjë ndryshon, pasi me veshni sandaleve ose këpucëve të sheshta, thembrat qarë. Thembrat e qara, fluska dhe plagë një rezultat të stineve të ngrohta, duke qenë të ekspozuara për muaj me radhë. Lëkura e këmbëve vështirë të regjenerohet vetë, nda ju duhet të tregoni kujtesin e duhur. Të qarët në thembrë kanë aftësinë të përhapin duke lënë kështu këmbëtoje të plasaritura, të jenë të ekspozuar ndaj të gjitha bakterieve, sidomos gjatë kohës që jeni në plazh duke ecur zbathur. Ne ju sjellim disa produkte natyrale për të shëruar këmbët. E para është limoni. Metoda e parë për regjenerimin e lëkurës së plasaritur është lëngu i limonit. Aplikojeni direkt në lëkurë me ndonjë leckë. E dyta, vaj ulliri. Aplikoni vaj ulliri direkt në këmbët tuaja. E treta, vaj kokosi. Aplikoni vajin e kokosit në këmbët tuaja para se të flini. Vishni çorape dhe mbajini gjatë gjithë natës. E katërta, qumësht. Përzieni një filxhan qumësht me 5 deri 7 gota ujë të ngrohtë. Zhytni këmbët në këtë përzierje për rreth 15 minuta. Ne postojmë çdo ditë gjëra për shëndetin tuaj. Prandaj mos harroni të na bëni subscribe dhe ta prekni zile.